Violetë Kukaj e ka belin për dy kollana. E leana është modestin e quan veten femër unike. Këngëtarja e njohur kosovare Violetë Kukaj është ndër këngëtarët me më zënë në vend. Ajo tashmë është shumë aktive dhe në projekte të reja muzikore. Violeta është shumë aktive edhe në rrjetet sociale me postime të ndryshme. Në fotografinë e fundit ajo shihet me një fustan të bukur dhe po duket si të ishte 20 vjeçare. Na ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.